Menjëherë, me zhvillimet me shumë rëndësi që prekin qytetarët e Luginës për Shevës, të cilët kërkojnë të trajtohen të barabartë, njësoj si serbët në Kosovë. Ky ka qenë deklarata e Shaip Kamberit pak ditë pasi arriti të siguronte mandatin e tij tjetër në parlamentin e Serbisë. Gjatë një lidhje drejtpërdrejt për Euronews Albania, deputeti shqiptar në parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi deklaroi se Lugina për Shevës në këto zgjedhje të paraqeshme parlamentare dha një mesazh të qartë, duke kërkuar bashkëpunim me Kosovën dhe jo konfrontim me të. Ai tha se Vučić dhe partia e tij jo vetëm kanë kapur institucionet, media dhe gjyqësorin, por po e administrojnë vendin sikur të ishin një monarki. Nisur nga kjo pikpamje, sipas tij çështja e shqiptarëve të Luginës së Preshevës duhet të jetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi, pasi s'mund të ketë normalizim marrëdhënies derisa vazhdon ende diskriminimi i shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Lidhur me gjendjen politike në Serbi, Kamberi mendon se problemi nuk është vetëm Vučić, por edhe opozita e vendit, e cila pavarësisht se e quajnë veten pro-europiane, ajo nuk shfaq as ndonjë ide dhe as ndonjë projekt për ndryshimin e pushtetit.